Si po pret, shpëndameti të kaloj në balotajin për Prishtinën. Apo eshe vetën a i të rezikuar në këtë gar nga rivali Arbana Brashe. Si i komenton kandidati i vetëvendosjes kritikat që një ditë më parë kundërshtari LDK-sja bëri në analizën lokale në Klan Kosova, cila është e vërteta udhëtimit misterios me aeroplan të shpëndametit. Pse komuna ka shtuar ritmin e punve në prag të balotajit? Çfarë ka ndryshuar në planet e tij për Prishtinën, prej raundit të parë këndej? Përgjigjet në këto dhe shumë pyetje tjera i jep vetëmeti, sonte në analiza lokale. Ndiqeni në Klan Kosova nga ora 23.